kutte. Jos ni lage kretere, te cile ne do to gjagi puntore. A su si kudo, a vana kete lage, e se kutere, e te bukura vana në shumë fëmi. A ta shkuj në qirda, në kupshte, në shkullë. Ku kthehen në për shtëpi, ata të mitujt e qirdëve, lejnë ose përplasin duqka. Ata të kupshteve recitojnë vjesha që i kanë mësuar, kusa ata të mëdhenjtë që shkojnë në shkollë bëjnë detyrat dhe mësojnë mësimet. Njërë nga këto të fundit është edhe Miri. Mos ja prish qefin nënës, merë bukën dhe haje. Nuk dua, nuk dua. More birë, po t'i as drejt nuk hëngre, e di unë se qëfar të ka gjartë. Qëfar? Ty të ka humbër diqka, ja po t'a shkruaj këtu. Ty të ka humbër oreksi. Vërtet, e ku me ka humbur? Ty të ka humbur oreksi, se po sa vjen nga shkolla, vetëm shtrihesh dhe nuk bën asnjë punë. Dile, edhe gjimnastikën e mëngjesit e zhvillon pa dëshirë. E ku mund të jetë oreksi? Tani dëgjoj mirë. Merr fshesën e fshikullën. Kërkoja mos e shërë aty oreksin, po nuk e gjete e jam mësuar. Jo, mama, nuk gjeta gjë, si të duket pastrimi dhomes mirë kam bërë? Qka? Si fillim nuk është keq, dhomes të nuk e gjeta. Jo, po tani? Tani shkote komodina jote, regulo mirë libra, regulo mirë shtratin, pasi qdo gjë të vesh në vendin e vetë, me siguri do të gjesh oreksin tëndë. Thank you.
se oreksin tëm dhe gjeta unë, mos u bëni merak. Vërtet, e ku e ke? E jam mua. E kam futur në gjellet në bukë, u dhëroha. Mami, me sjellë dhe një pjatë, s'ka mori. Mami, nuk e nevoj të lash pjatën, se fshiva unë. Tani të gjëmje, oreksin të më takë dhe u puna që bëre. Puna në sjellë oreks, shëndet dhe lumëturi. Puna është bërem i të gjitha të mirë.